Ama të gjithëve lus Zotin që t'jeni sa më mirë. Atëherë, duke qenë se më keni kërkuar shumë, edhe duke qenë se unë e kam, siç e kam thënë edhe më përpara, tek ata persona të cilët ma kanë kërkuar, e kam eksperimentuar një herë vetë tek unë, duke qenë se për ata që e din normalisht, miqtë e vjetër, por edhe për ata që nuk e din, janë 3 muaj e 18 ditë që unë kam humbur babin dhe pothuajse për 40 e ca ditë unë nuk kam punuar, sepse nuk kam pasur mund, nuk kam pasur mendjen e të gjitha këtyre gjërave të tjera për punuar. Dhe ajo që kam pas, do më thënë, një gjë tjetër që kam pas shumë problem, duke qenë se, si thot, pata dhe probleme me pjesën e të ngrënit, nuk po mundesha që të haja e qaja jashtëzakonisht shumë, shumë, shumë. Mu bë mu nxin pjesa e syve poshtë. Do t'ju tregoj edhe me foto se si e kam pasur, do më thënë, si e kam pasur sytë të nxira poshtë. Dhe kam, do më thënë, si që shikoni, tani nuk i kam më. Dhe arrita, do më thënë, që të krijoj një produkt të tillë, i cili është i jashtëzakonshëm se i përket eliminimit të zezave, do më thënë, të fijeve, të shenjave të zeza poshtë syrit, por në të njëjtën kohë eliminon edhe rrudha dhe mund të përdoret edhe në pjesën këtu. Atëherë, unë e kam përdorur jo vetëm darkave, por e kam përdorur edhe gjatë ditës. Ja. Për të arritur që të mos kem më të nxira sysh. E kam përdorur këtu. Por për ata që kanë linja, dhe më thënë, mund të bëjnë edhe ke zona e ballit, unë nuk kam, por gjithsesi. Dhe tek zona e u, si them unë kësaj këtu. Dhe është i jashtëzakonshëm, është i paparë, do më thënë, dhe vetëm lijeni që të, si thohet, vetëm lijeni që ta thith, ta përthith lëkura vet. Okej, ka përbërje vaj esencial dhe është pak djegës, do më thënë, ka atë ndjesinë që sikur të djegin syt, por që është nuk ka, do më thënë, nuk ka asnjë efekt anësor absolutisht fare. Kështu që ja ku e kemi vajin më të ri, produktin më të ri, edhe kushton 25.000 lek. Në Shqipëri 27 euro plus 5 euro transporti në Kosovë. Është super produkt dhe është shumë e lehtë që ta mbani në çantat tuaja dhe një më dy, pse jo, syt për të eliminuar rrudhat apo shenjat e zeza. Ju përshëndes të gjithëve, Zoti ju begatoftë. Natën e mirë.